Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti e shikon si të padobishëm një debat televiziv me rivalin e tij direkt me Ndutaçi, ndërsa Gruevski e Zaev do të përballen të shtunën në mbrëmje në një debat televiziv. Ahmeti, i ftuar në një emision në Al-Satmë, ka prerë shkurt çdo mundësi përballjeje. Unë nuk kam refuzuar duelin me Ndutaçin, por nuk mendoj që do të jetë diçka e dobishme që mund të përfitojnë shqiptarët. Dhe në këtë situatë unë kam biseduar edhe me organet drejtuese të partisë, edhe vlerësimi i përgjithshëm është që nuk ka ndonjë dobi prej këtij debati. Në anën tjetër, kreu i VMRO DPMN-s Nikola Gruevski u ka kërkuar maqedonasve mbështetje maksimale për të shmangur atë që ai e quajti presion të shqiptarëve në formimin e qeverisë së re. Nga manastiri, Gruevski deklaroi se për një qeveri të qëndrueshme, VMRO duhet marrë të paktën 63 deputet. Më 11 dhjetor, çdo kush që dëshiron të përfundojë kjo krizë dhe dëshiron një qeveri të qëndrueshëm, duhet të dalë dhe të jap mbështetje koalicionit tonë në fitoren e 63 deputetëve. Ka dhe një arsye tjetër, dhe kjo është se BDI, po se nëse VMRO nuk ka deputet mjaftueshëm, atëherë për të krijuar qeveria, kush do të jetë që propozimi për kryeministër të jetë nga BDI dhe PDSH? Ndërkohë, partitë politike kanë publikuar edhe shpenzimet e bëra deri tani në fushat. Në krye të listës për 10 ditët e para është VMRO DPMN me 700.000 euro, ndërsa opozita ka deklaruar përdorimin e 309.000 eurove. Për sa i përket partive shqiptare, BDI ka shpenzuar 87.000 euro, ndërsa PDSH vetëm 7.000.